Fusile, dat man werden zu verkehrt. Wir fjalle, salu, dat gzori grandin, dat gzori shetsin, dat gzori ditet i qimejtari. Zdamu të përkam kushkullin, malsave tiva, të kshfalosim komunizmin, të kshfalosim komunizmin, fajnë sedit, fajnë përqarjes, fajnë edasive komtare. Në t'i tëmë du fjala t'i deputetit socialist, në qafë se me ndalë të marë vota me kriminel, jetë fjallin për ajush, se zdo të akzoj asti dit, asti dit, asti dit. Da t'i mirë fjallin t'ime, unë marë mirë fjallin. Atyre që venë lunën bëshi, që venë fmitë tuajnën bëshi me përësit serbit dhe të fatostranos. Do të ofregojmë atë që meritojmë. Ju të jitë sigur se ne do fitojmë, se ne do i vendosim Shqipërinë atje ku është. Ne qëllojmë sot edhe 8 ditë ka lafat. Pas 8 ditës kanë fundin e turpit, fundin e historisë, fundin e Sicilianë. Në mësë atër atë që i pashë, e të më vetë atër. E tu më vetë atër. A e të du më vetë të me. Lëzën dhe matra. Në shakë në gjithë të shimë, e duha të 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 gjallë atër. Lëzën dhe matra. 29 qeshori. Do të ndaj Shqiprin në rebelimi, do të ndaj Shqiprin në shkuara, do të rivendos demokracin, do të rivendos dignitetin, do të rivendos integritetin, do të rivendos unitetin kombëtar. Do fajas, do fajas, fatostano dhe tilselimi, ju vini ju me hara. Për ne do të tregojmë vendin të gjithëve, një fjallën e derit, do marim vendin që meritojnë. Ata që mendojnë të marim vota me Serbin, ata do marim atë që ju ka marim gjithëmonë të rapoja. Ata që mendojnë të marim vota me Serbin, do pakuajnë që mështajt votën e Serbit. Ju bëjnë thirë e vlazërare socialistëve të rapojsh, të ndajnë, të largojnë nga balda me Serbin të rapojnë. Të largohet për e tyre, të bashkohet i bashkë, për demokracin, për dignitetin, për Shqiprin, rrësht popri të apajsh, rrësht Shqipria, vlezër. Unë ka marrë sot të kju të paraqesh kandidat për deputet, njerë nga bitë me të shurët Malsis Gjakovës, të punë në lëvizje studentare për njëri, Zotin Azem Hajdari. Unë kam besim të malë të kju, se është një vot Serbit, është një vot Serbit, është një vot Bëndave, votët demokracis, votët Shqipëris. Nisë njëzit të fëmë që ajo është kategorike, shakën. Talë që unë të gëtë përbëja për mërë dhe të të. Vlezër dhe motra, unë ka marë sot të kju për paqin dërdet me netin, një nga demokratë të partë partijës demokratike në të apoj. Unë jë fjallën se, unë jë fjallën se, të dy deputet të tuj, do të punojnë pa u lodhur, për të realizue të gjitha projekte të nërpraja nga rebelimin të apoj. Pas gjithas, për të shtu bënda e ndyra, hajtu dhe bandit, terrorist të shqitu të kësërbi, dhe pastaj, për të gullu ujt, përzini në rëgji, shkollat, dhe të gjitha rendin dhe të shau nevojit e tju. Edhe njëherë, ju falenderoj nga zemra për këtë pritje vlazore.
والسيبولاي سيام كانوا كانا امجدا يا ميون سكريتيان دنبا في كانا يا إيما ذسا فماجدة إيم الزايوش سنيا أزجا تياتر يوفالن داي بالفريتيان روف توبايا روف شفريا روف تونسياتي كمتال روف ديمقراطية.